Pse amerikanët nuk i hanë vezët e gjelit të detit, ndërsa shumë amerikanë u përgatitën për festën e tyre, disa mund të pyesin përse vezët e këtyre zogjve nuk u shfaqën kurrë në tavolinat e festave. Vezët e gjeldetit janë pothuajse të pazakonta në dyqane dhe në pjatat e festës. Shkaktarët lidhen me biologjinë, ekonominë dhe prakticitetin, thonë ekspertët. Ndryshe nga pulat, të cilat prodhojnë rregullisht një vezë çdo 24 orë, gjeldeti japin vetëm një ose dy vezë në javë. Gjeli i detit ka një cikël jetëgjatë dhe duhet të arrijë rreth 7 muaj për të filluar të japë vezë. Pulave, nga ana tjetër, u mjafton të arrijnë rreth 5 muaj për të prodhuar vezë. Rritja e gjelit të detit është gjithashtu më e shtrenjtë, pasi ata kërkojnë më shumë ushqim dhe hapësira më të mëdha, duke rritur kostot e prodhimit. Kjo do të thotë se një vezë gjel deti mund të kushtojë rreth 3 dollar ose 36 dollar për një duzinë. Disa kuzhinierë preferojnë vezën e gjel detit për salcat, sepse të verdhat e saj janë më kremoze dhe më të pasura, por kjo nuk mjafton që ato të shfaqen në meny. Historia e vezëve të gjeldetit. Gjeldetit është i lidhur me Amerikën e Veriut edhe ishin pjesë e dietës së shumë fiseve indigjene. Pulat erdhën më vonë, vetëm në shekullin e 16. Fiset indigjene prezantuan gjeldetin te kolonistët europian në vitet 1600 dhe zogjtë të mëdhenj të egër u dukën të jashtëzakonshëm për europianët. Disa eksplorues spanjoll i morën me vete në Europë, por u përhapën shpejt thashetheme se vezët mund të lidhen me sëmundje si lepra. Në Europën mesjetare, sëmundjet shpesh konsideroheshin si ndëshkim hyjnor, ndaj ushqimet e reja nga vendet panjohura shiheshin me dyshim. Në Shtetet e Bashkuara, kolonistët i panë vezët si një luks i veçantë. Në shekullin e 18, populariteti i tyre u rrit aq shumë sa gjeli i detit filloi të përdorej gjerësisht. Për shembull, në restorantet ikonë të New Yorkut, vezët e gjelit të detit shërbeheshin të skuqura, të ziera në fritata apo dhe omleta. Por përgjatë shekullit të 20, zhvillimi i fermave industriale të pulave i bëri vezët e pulës më të përballueshme dhe më të disponueshme, kështu që vezët e gjelit të detit humbën popularitetin dhe u bën më të rralla. Vezët e gjel detit sot. Sot vezët e gjelit të detit kërkohen kryesisht nga entuziastët e gatimit ose fermerët që përpiqen të plotësojnë kërkesën për Thanksgiving. Në tetor 2025, Federata Amerikane e Gjelave të Detit paralajmëroi për një mungesë të mundshme gjel deti pas infektimit të mbi 600.000 zogjve nga influenza aviare me patogjenët e lartë HPAI. Që nga viti 2022, rreth 18.7 milion gjel deti janë prekur nga kjo sëmundje dhe vetëm gjatë vitit 2025 2.2 milion janë infektuar. Departamenti Amerikan i Bujqësisë vlerëson se çmimi mesatar për një gjel deti të ngrirë është 1.32 dollar për pound, një rritje prej 38 centësh krahasuar me vitin 2024, duke reflektuar një rritje prej rreth 40% të çmimeve me shumicë gjatë këtij viti.